Këto muaj të fundit ku e gjithë bota është në kaos edhe jemi çorientuar thuajse, gjithë pavarësisht se mendojmë në momente të caktuara që jemi shumë larg dhe nuk na përket, është folur sidomos edhe nga ty që është prekur Ukrainë-Rusi. Edhe para se të plaste gjëma, është diskutuar prej teje edhe në fakt ka shumë njerëz si unë që kam evituar, e thash edhe në fillim të programit, kam evituar të shoh çdo video e cila më emocionon, sidomos nëse ka të bëjë me fëmijë apo me viktimë. Do i evitoj dhe unë, po të marr informacione të jam në brendësitë të situatës na. Ti e ke ndjekur prej fillimit, prej punës, edhe unë do kisha përzgjedhjen tënde Jonid në rast se nuk do të ishte ky profesioni. A mund ta dim nga pikpamja jote, por edhe asaj që ke lexuar, e studiuar dhe me të gjithë ftuarit që ke patur në program, se çfarë po ndodh realisht? A është vërtet një pushtim le të themi Rusisë kundrejt Ukrainës apo ka diçka që ne s'do na mjaftonin as ne nuk e kuptojmë. Orët, po Jonid do tani që këtu, se the një gjë me të drejtë, se nuk shikoj dot pamjet. Tani kam parë gjatë këtyre ditëve disa nga programet më të mira botë, të cilat kanë arritur në konkluzionin se pjesa më e madhe atyre videove që ne shohim dhe në rrjetet sociale, që hyn, madje transmetohen edhe në programe serioze, janë fake, nuk janë të vërteta. Domethënë si nga njëra anë ashtu nga ana tjetër. Ktu sepse ndikon propaganda, sepse ndikon fakti që mungojnë filtrat në rrjetet sociale, sepse mediat ndjekin gjithmonë skupin, sepse përfitojnë ndonjëherë nga situata për të bërë marketingun. Dhe ndonjëherë nuk vërtetojnë as burimin. Kështu që janë bërë shumë e kujdesshme në përzgjedhjen, domethënë kur them e kujdesshme nga Shqipëria, çfarë mund të bëjë? Përzgjedh agjencitë që janë më të besueshme dhe ato që përgënjeshtrojnë vetë në rast se një gjë e tillë ka ndodhur. Kam parë korrespondent gazetar niveli shumë të lartë që kanë kërkuar falje se si ran në le të themi në kurthin e kësaj gjëje. Madje për shembull një nga shpërthimet më të fuqishme që ka bërë dje xhiron e të gjitha agjencive botërore, ajo në fakt nuk ishte që tjetër se ishte shpërthimi një centrali në Kin para nuk e di se sa kohësh. E para kjo. E dyta, fjala pushtim. Tani diskutimi më i madh është këtu, Joni, don po e them publikut ato gjërat që ndoshta kalojnë, se tjerat i kuptojnë tanket, ajo armata që i afrohet 15 milje Kievit nga ana e rusëve, po për shembull, Steven Seagal, Gerard Depardieu, të cilët janë njerëz që kanë qenë shumë afër Putinit, edhe kanë bërë disa deklarata këto dy ditë të fundit që duhet të ndalet kjo luftë vllavrase, konflikt vllavrasës, ju jeni vëllezër me njëri tjetrin. Në një sy të parë ti lexon te agjencitë e lajmeve mund thonë që ua, çudi edhe Depardieu që mori si thua në shtetin ruse që ka pasur këtë benefit e Seagal kështu më radh. Në fakt këtu është ky çigjë, se para ata nuk përdorin fjalën luftë, kur në fakt kjo është luftë që luftojnë. Dhe dyta luajnë me këtë sentimentin e njerëzve, pra Ukraina si dhe rusët janë vlezër e motra dhe nuk duhet të bën një gjë të tillë. Tani kjo është e vërtetë që sentimenti i popullit thjesht ukrainas, popull me popull ashtu janë. Patjetër që ka qenë mirë, por në momentin që flasim është luftë. Dhe në luftë prevalon natyrisht nevoja e mbijetesës së qendruarit. Dhe nuk është e vërtetë kjo që thuhet tani, sepse për shembull populli rus tani është i bombarduar nga televizionet propaganda ruse. Ukraina si sigurisht që kanë informacion më të zgjeruar fal edhe Elon Musk që ka mundësuar lidhjen internetit nëpërmjet satelitit, por që çdo term që përdorin tani me kalimin e ditëve, madje me kalimin e orëve, është përcaktues në atë që është duke ndodhur dhe në perceptimin e të tërës. Pra kjo është luftë. Po, Rusia po e pushton, synimin kryesor ka ta pushtojë Ukrainën, natyrisht nuk e ka zbrazur të gjithë arsenalin e saj. Sigurisht. Duket që Vladimir Putin që në fillim ka luajtur me bluffin, tani po shtyn, po edhe të fitoj kohë, madje në momentin që ne flasim kanë rifilluar ditë e ditë bisedimeve. Fajtori është kompleks. Natyrisht kryesori është Putini, sepse sado të jesh i shtyr në një akt etj., duhet të kesh një mendje si e Putinit, pra ti je një diktator me të kaluarën e tij, natyrisht edhe me disa lloj tendencash mendore narcisiste, e kështu me radhë. NATO ka një diskutim shumë të madh, Jonis, që është jo, nuk ka shkelur NATO, nuk ka shkelur gjë sepse për shkelën e premtimeve po thuhet me ai sa kam lexuar. Premtimet nuk ka patur më veshje të nënshkruara. Sigurisht që është thënë me mbarimin e luftës së ftohtë që kjo do të ishte marrëveshje, edhe një marrëveshje midis edhe Rusinës, Ukrainës, kjo ka qenë që ti hiq armët bërthamore. Mirë, a mund ta bëjmë, do të thënë ndoshta më jemi shumë qartë dhe shumë të thjeshtë. Po mundosha të thosha gjëra që nuk jo, janë shumë. Jemi super mirë. Për vetëm për çështje kohë me një gazetare ukrainase nga Kievi. Edhe Darina dhe doli në arsir, thasonila se t'ia bëj sepse pas orës kur filluan ata në Kiev nuk lejohen të mbahet drita të hapur.
Edhe e pyeta, sepse ajo kishte rifugjën e kishte vetëm pak metra larg. Edhe po fliste me mua në atë kohë. Thash, si është jetosh me sirena çdo një orë? Si është? Rifugjët e thash, si ka mundësi që nuk fluturove? Po unë tha kam familjen këtu, tha kam njerëzit, si t'iki, ku të iki? Dhe ti flit me një njeri i cili, le ta themi troç, pavarësisht gjithë tjerave mund mos jetë pas 5 minutash. Mund mos jetë pas 10 minutash. Ato të fortë janë shumë. Sepse mendohet që edhe një pjesë e rifugjëve nuk e përballojnë. Si mendon se do shkoj? Do jetë gjatë. Do jetë gjatë. Lufta mund të jetë më e shkurtër, ë? Por mos haro që lufta sot nuk është, lufta nuk është vetëm bombat edhe Qar. Sepse lufta është hibride, i ka të gjithë format, është luftë teknologjike, e komunikimit Rusi, ekonomike, me të... Të... ajo është tashmë për te, do të ndihmë ne, kështu, me çmimet, me... Jo, këto raketat që mund të nisë Putin në për Europë? Raketat, të them të drejtën, vetëm në qoftë se Putin, jo, shiko... Vetëm nëse... Ikën, bota e mori një mësim që ai butoni nuk e lihet në dorë çdo aventurieri nuk diskutohet dhe Putini mundet në një moment nëse ai mendon që unë nuk kam asgjë për të humbur në një moment që ai mendon në rast se Rusia merr fund atëherë të marrë fund dhe gjithë bota por sigurisht kjo është një ndër shumë hipotezat lexoja dje katër ekspertët më të mirë të shëndetit mendor të cilët jepnin dhe përcaktonin në panoramën e tij psikologjike thoshin që fakti që ai nxiton, sepse mund ta kishte bërë luftën gradualisht, ai është president deri 2036 në Rusi. Mund ta bënte si ajo teoria e sallamit që ta bënte feta-feta, jo. Ai e bëri shumë shpejt, sepse për shkakun mund të ketë një sëmundje terminale dhe i kërkon, e kërkon atë se thua shlavdin. Adrenalinën do të shtajë. Lart, adrenalina do shumë shpejt. Dikush tjetër thoshte që steroidet e marr për një kohë gjatë kanë ato efekte. Si është Zelenski për ty? Zelenski është një komedian interesant i cili u bë president, u kanë bërë shumë në fakt kronika për të në kohën kur kisha Temporën, programin, por mos haron një gjë, Zelenski, natyrisht më bën më kënaq ideja kur ai del dhe konforton natyrisht popullin e tij, por ne duhet jemi shumë kujdesshëm në unë nuk jam më për venerimin e kulteve të individëve. Do të thonë Zelenski është interesant, po bën shumë mirë ato që po bën, por mos harojmë Ukraina është një vend shumë i korruptuar, jashtëzakonisht. Domethënë është një vend që ka patur probleme të jashtëzakonshme. Zelenski duhet parë në kompleksitetin e vet, sepse unë edhe komedianëve që një ditë zgjohen të bëjnë politikanin. Pra, Zelenski mund të jetë tani një njerëz shumë i aftë për të qenë një lider në kohë lufte, sepse ka energjinë, humorin, ka atë pjesën që e përballon mirë, sepse është një njerëz që njeh komunikimin publik, po fiton dhe zemrat. Por ndoshta nuk e di si ka qenë si president politik, të thash, Ukraina një mal me probleme me korrupsion.